Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka paralajmëruar se në asamblenë e përgjithshme të OKB-s do kërkojë nga të gjitha vendet mbështetje për zgjidhjen e problemit të Kosovës. Pjesë kryesore për nesër 24 shtatori e martë rreth orës 19:30 me orën e Serbisë, ka thënë Vučić nga New Yorku, duke paralajmëruar fjalimin e tij në OKB. Ai tha se do flasë për shkeljen e të gjitha parimeve të së drejtës ndërkombëtare. Vučić e quajti marrëveshjen e Brukselit si të vetmen pikë në të cilën mund të qëndrojmë. Ai paralajmëroi se si zakonisht pjesë e madhe fjalimit të tij ka të bëjë me Kosovën. I pyetur për armatosin e forcave të sigurisë së Kosovës, Vučić tha se sipas rezolutës 1244, nuk ka të drejtë të ekzistojë asnjë forcë armatosur. Si e interpretojnë ata kur ne u themi se po e shkelin atë rezolutë, të gjithë ata që i armatosin më pas thonë, e po situata ka ndryshuar. Duke u referuar viteve 2008-2009, kur i njohëm, ata aptas ju thonë se neve nuk na intereson rendi publik ndërkombëtar, nuk na intereson asgjë dhe mund të bëjmë çfarë të duam, tha Vučić. Presidenti i Sigurisë Aleksandar Vučić ka thënë se forcat e sigurisë së Kosovës ka personel të trajnuar mirë nga SBA-t, Anglia dhe Turqia, por shtoi se nuk e kërcënojnë ushtrinë serbe. Megjithatë, Vučić tha se ata mund të kërcënojnë mbijetesën e serbëve në Kosovë.